Ebrahim Raisi, presidenti iranian ultrakonservator që parashikoi të bëjë lider i ardhshëm suprem i vendit, ka qenë më parë shefi gjyqësorit, kur dyshohet të ketë luajtur rol kyç në një prej kapitujve më të errët të Republikës Islamike. Kritikët e Republikës Islamike e konsiderojnë Raisin si kasap të Teheranit për rolin e tij të dyshuar në ekzekutimet masive të të burgosurve politik në vitin 1988, kur ishte zëvendës prokurori të Teheranit. Në vitin 1989, vit kur Hamenei u bë lider suprem, Raisi u emërua krye prokurori të Teheranit. Ai mbajti këtë detyrë deri në vitin 1994, kur ju kërkua të udhëhiqte organizatën shtetërore të inspektoriatit, një trup gjyqësor detyrë që ka mbajtur për 10 vjet. Shefi pushtetshëm i gjyqësorit Mahmud Hashemi Sharudi e emëroi Raisin si zëvendësin e vet në vitin 2004. Pas një dekade në atë rol, Raisi u emërua prokurori i përgjithshëm i Iranit në vitin 2014. Ngjitja e Ebrahim Raisit në presidencë, në vend që të hetoi për krimet kundër njerëzimit për vrasje, zhdukje me forcë dhe torturë, përbën përkujtim të trish të pandëshkueshmërisë që mbretëron në Iran, pati deklaruar Agnes Salamard, sekretare përgjithshme e organizatës ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit Amnesty International, pas fitores së Raisit në zgjedhje. Nën administratën e Raisit, Irani thelloi lidhjet me Kinën dhe Rusinë, duke përkeqësuar marrëdhëniet me Perëndimin dhe Izraelin, armikun më të madh të Teheranit. Vdekja e Raisit mund të ndërlikojë tani planin e Hameneit për të zëvendësuar atë pasi të largohet nga pushteti.